Parlamenti është mbledhur në seancë plenare, ndërkaq sot ku në rendin e ditës parashikohet diskutimi për mandatin e deputete socialiste Olta Gjaçka dhe ngritjen e Komisionit Parlamentar për dizinformimin dhe ndërhyrjet e huaja. Për më shumë detaje, shkojmë tani live me Muhamet Veliun. Muhamet, cilat janë diskutimet e deri tanishme për çështjen e mandatit deputetes Gjaçka? Genda, çështja e mandatit të Olta Gjaçkës është një prej çështjeve prioritare në diskutim sot në seancë plenare këtu në Parlamentin e Shqipërisë. Vetëm pak momente më parë, deputetja Olta Gjaçka dhe ish-ministri i punëve të jashtme u pa jashtë ambienteve të kuvendit duke zhvilluar një bisedë telefonike të gjatë. Ajo ka regjistruar emrin për të diskutuar, kur pikërisht do të diskutohet çështja e saj në seancë plenare. Pak më herët, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi tha kuvendit se nuk e kemi ende raportin e Partisë Socialiste për çështjen Gjaçka, ndërsa Bledi Çuçi u tha se çështjen do ta çojmë, çështjen është në seancë plenare, sepse kështu na ka detyruar gjykata kushtetuese. Në orët në vazhdim do diskutohet kjo çështje dhe në mbrëmje do të votohet se cili do të jetë fati mandatit të deputetes Olta Gjaçka.